Zoti Kryeministër, 60% e pyetësorve janë plotësuar nga posta shqiptare. Pyetja e parë, a lidhet largimi zotit Ervin Bushati nga drejtimi i këtij institucioni me këtë proces? Nëse jo, pse është larguar? Dhe pyetja e dytë, në pyetësorin e Këshillimit Kombëtar keni përfshirë edhe largimin, pezullimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që abuzojnë me detyrën. Si do ta përcjellni zërin e qytetarëve në këtë pushtet të pavarur? Oh. Nga një heri bëj pyetjen vetes, ju e keni seriozisht apo e dini që po bëni një pyetje që është pa kuptim, por duhet bërë. Sepse ne nuk hym në pushtetin e pavarur, por ne jemi edhe pushtet legislativ. Dhe është pushteti legislativ që përcakton rregullat për atë pushtetin tjetër. Apo jo? Është shumë e thjeshtë. S'kemi punë ne, nuk bëhet fjalë për të pezulluar ne, qeveria, gjykatësit ose prokurorët, bëhet fjalë për të bërë një ndërhyrje në legislacion që ka qenë në draftin e reformës drejtësie dhe pastaj ka rënë rrugës që këta njerëz të pezullohen në vend dhe pastaj dhe të pezulluar të hetohen. Jo të vazhdojnë punën këta dhe nga tjetër vazhdojnë hetimi dhe këta vazhdojnë bëjnë gjëma. Dhe qytetarët e kanë kuptuar shumë qartë këtë. Dhe në këtë pikë edhe vendimi im si tush ka qenë absolutisht si që është ky që ju thonë qytetarët, por përsëri mbështetja edhe e qytetarëve për këto vendime, natyrisht që na jep një përgjegjësi më shumë dhe patjetër një pozicion më të fortë, nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Si do ta bëjmë këtë? Do ta bëjmë ashtu siç kemi bërë gjithë gjërat që kemi thënë. Mbasi kjo do të marrë pak më shumë kohë sepse nuk është vetëm në dorën tonë, por gjërat që unë them bëhen është vetëm çështje kohë. Se për ndryshe nuk i them. Them ato që bëj, dhe bëj edhe që them, së diskutohet. Çështje kohe. Edhe është dhe çështje si shkojmë procesi, sepse nuk mund të parashikojmë çdo gjë që ndodh. Apo jo. Në proces. Përsa i përket drejtorit, kjo është një risi në konferencën e shtypit, po unë nuk përgjigjem për vënje dhe largime drejtorës, së është puna ime dhe së është fare temë për këtë salë. Tjetër.